Përfaqësues të organizatës Somonia dhe qytetarë të Himarës protestuan para ditën e së martës për para gjykatës kushtetuese në Tiranë për të paralajmëruar se pas ezaurimit të gjitha hallkave në Shqipëri, çështja e Fredi Beleri do të shkojë në Strasburg. Protestuesit kërkuan marrjen në shqyrtim sa më shpejt nga gjykata kushtetuese të padive për Fredi Belerin, të cilat janë pranuar nëntorin e kaluar. E nderuar zonja kryetare e gjykatës kushtetuese, ju keni kompetencë për të nxjerrë një datë për gjykimin e kërkesave e disa kërkesave që ka bërë zoti Beleri. Po, si pjesë e procesit sapo të mbarojmë, duke qenë se kemi humbur besimin te të tëra shkallët e gjykatave shqiptare deri tani, institucioni vetëm që jemi të sigurt që do marrim drejtësi për këtë padrejtësi që po i bëhet Himarës, është gjykata e Strasburgut. Padia korespondon jo vetëm në lejimin e betimit të Fredi Belerit, por edhe zbutjen e masës së sigurisë për ta nxjerrë nga qelia, duke shfuqizuar një sër vendimesh nga gjykatat. Ankimimi ndaj masës së paligjshme të sigurimit në institucionin e paraburgimit ka 4 muaj që është përpara jush dhe akoma nuk ka një datë për gjykimin e tij. Prej një muaj po ashtu përpara jush është dhe ankimi i refuzimit ndaj drejtorisë së burgjeve për të dhënë leje për betim. Vet natyra e çështjes që paraqitet përpara jush është një zgjidhje e rëndësisë së veçantë pasi ka të bëjë me sovranitetin e popullit. Për Alex Balën, kreun e shoqatës së ish të përndjekurve politik në Himar, të gjitha vendimet e gjykatave ndikohen nga kryeministri Edi Rama. Tari kësaj bande është Edi Rama. Ne jemi Himariot, kemi janë në Tiran, ti temi gjithë Shqipëris, sepse nuk mbahet më Shqipëria me kryetar bandash, dhe nuk mbahet vetëm me drejtësi, gjykata duhet të gjykojnë me drejtësi. Këto janë manipulime të qeverisë dhe të bandës së Edi Ramës. 198 qytetarë të Himarës janë drejtuar me një peticion gjykatës kushtetuese për të nxituar në një vendim për Fredi Belerin, i cili prej 9 muajsh tashmë qëndron në burg me akuzën për shitblerje votash, duke i pamundësuar kjo edhe betimin si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës në zgjedhjet vendore të 14 majit.